Kim nga ti çat? Të vin këta. Ti duan të presin lek. Të vin këta që duan të bëjnë lek. Përse nuk marrin të bëjnë një resort turistik? Atë që kemi marrë ne për si për ta bëjnë. Ju ka pyetur një juve për këtë? Unë, jo, 100 metra nga kjo. Duhet të pyetur njëri. Po zhvilloj një fermë agroturizmi. Dhe duat të ndihmoj gjithë bazon të gjithë banorët e zonës. Dhe këtyre u shtekur tani të bëjnë miell malin këtu. Të na mulojnë në re. Çfarë të bëjmë këtu? Konkretisht pse ndodhen sot bashkë me juve dhe punonjës dhe po ne presim të gjesën. Ne presim të gjesën këta kanë ardhur për fajçuesit e ministrisë. Sheu razi në përfera, siç i kanë vetë. Sot për të gjesë. Jo, jo, e morën vesh dhe u mblok fshati. Këta e bëjnë sheu razi. Po. Ta kanë atë na të gjojnë ne. Në qofë se ne nuk jemi dakord, nuk do bëhe. Ju vejeni publiku. Ju vejeni publiku. Ju vejeni publiku. Nuk jemi publiku. Ju jeni përfaqësues të gatit në fshi. Po, dhe si përfaqësues duhet të vini tek publiku. Ne jap çik një optimizëm sa. Ne presim të vetë na vëdia sot. Ky është një tur. Po kanë atë tur. Ja ti. Vini futem fera. Vini futem fera. Скамучик бе, то бе. Ой, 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 ой